për te. Se okay. Du me shpirt e kom respekt. Nuk okay, shpifun për ishin, si shka shpifti për ishin okay, papu. Unë zdo me kalë gjumë. E ke prek moral, dinjitet, në karakter, që farë do dhe i gjoje. E ke shkataru me spavit, i ram tjetrit fikët. Po le ti bjerë. E pra, mos mu shqip nuk tu. Po le bjerë se rranat e ti ma, nukojt e vetjave. E shajt e ti, po. Po rranat e ti ma. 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 Po rranat e Po njëri me flet medika nuk do të thonë ai. Pse u futet atë çifti te igli? Pse ka qenë ai tjetri? Pse u futet? Te ka çifti që iku na shtëpi. Pse u futet atë? Çka u futa? Po ti e di, u futet. Unë vetë ta. Atë kam ata. Hopa. Po ni është xheloze ku kërce femra jote twerk. Unë i thash as po xhelozon thash se po kse, nuk i thash a ndihesh xheloze. Se si the femra ti po i thej igli? Po ju se thash që jam xheloz. Ai thatë no. Mirë një sekond. Ai thatë no, mirë se ta, un kam prova, kam fakte, kam marr telefonin, thasë kam fakte që kena bën. Po po dhaj. A ka bo turp? Po. A i thot një e femna kam prova se kam bo dashni me ty? O vla, dhe mund qofse pasha zotin e zim, për mas të shëmu, dhe mund me marrë filanja me më thonë keni, kështu kena shumë, i them, falem ne dhe rri. Sa me thënë? Jo, ja, ore, dhe mund me më degeneru dikush që e kom pas, që e kom dash, me gjithë, me më degeneru më rri, o plako. Shka ka shku, ka shku. Më rri. Edhe më oshtu, nuk do të mi e thanë femna, s'kam prova, s'kam shartë, rrim një shartë burni e tregën, kam prova. Shumë turp, shumë turp ka bëllaj. Po pra, po kur e bale e shashtu, kjo e më rritën, mi e thanë gjithë të zezë. Kjo e lutje, para mërë fatë mirë. Shaj boni, shaj lutje. I fapa ti e kshu, ti e PDE, ti e kshu, ti ashtu. Shka e vërtetë në shkaj. A ishi fjate mija që ta ka net në heshte me një një tjetin se të dy kanë të palame. Shka e palame, në poshtë hajdi shka të temën që. E pa ti ke ditë këtë gjështë të te për qapja, jo po menageri qapja së to. Po po, po e vërtetë ashtë. Po pa e provat e tuja. Kjo gabimi i qapës. Po e vërtetë ashtë. Kjo gabimi i qapës nuk është i mirë. Jo, gabim është e mira. Ken, jo e fatë mirë, nëse është gabim këtu. Sepse mira nuk ka fakt. Mira po merret me fjalë. Po normal. Po fakti ti ka shuk i vati ngushtë. Po mirë the vetë. Shumë të djalë kam akuzuar për diçka të tillë prej fjalëve të tjerëve. Po normal, vërtetë. Si normal, po vërtetë. Si normal. Ku shuk i vet, shuk i jetës, sa ajë ka kallëzuar vërtetë çfarë më bën. Ku ti di që shoku një shok që ke? Ma thënë emrin e njëjë që një punë çeke. Dhe klevis ti. Ma thënë një shok që ke, jo, që ja diun jam. Ku ja di ti emrin shok vetëm? Greko na ke shok. Po shok, shumë shok. Marr Greko më thanë një gjë mua për ty. Po. E pora, çfarë faj ka mund kur shet shoku jot? E pora. E dyta, si mu në mund mos e besu, se po thamon që po vjeka shoku jot me t'ull ty, pëse mos t'a besoj? Edhe pëse nuk ka drejt kjo, nuk ka hisht të drejt. Mja thanë atë fjallë që ja ka tha. Unë mund t'a kem shoku e zemë, për mamë si shengu grek në boja Allah, po t'kom shumë shok, po për mamë si shengu. Unë mund t'a kem shok greku nga familia dhe tani. Mund t'a prishet interesi më vla, mund zhien në moment funit, ja jep truni ati do me më poshtëru mu. Ti tash i duhet morësh kuraje në televizion dhe me vot gjot. Po shtron me sanë vërteta. Ka bë me enën. Ka të vërtetën. Me enën të jetën gjon ka bë. Kush çapja? Nuk e di vlla, nuk më interes për mua. Me enën të jetën gjon me milionë të jetën gjon. Çapja të jetën gjon ka bë me ty. Ka hap klevisin për këtë. Çapja të jetën gjon ka bë me ty. Fatmir. Për loj. 1 minutë. Ka hedh poshtë. Po çapja por ja thonë si un çapës. Bravo. Se do të jam me milionë. Ti e ke shumë që çapja se ka bë vetëm për këtë punë. Ka fol edhe me për ti të person. Edhe ti dhe unë për historitë e dikujt që o këtu, më përpara që s'du me të cek fara, a kuptoj, e di shumë mirë, ti po t'a kujtosh, për dikë që s'ka qef me u kalu, me u... Po. Ashtu. Se e kena hapë si më abet? Jo. Se kena hapë se na dim, se shama hapë e shama... Se, s'diun me aton ati personit ftyr, bam, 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 e për këtë notë shkone le lojën vetë. S'du me nëna, shkun ka mund, që ka bot kalu me në vetë, edhe unë ka bo një mitë zeza. Shumë duhet mu më nëna. I daloj njëzit që ti pash janë këtu. Dy persona në shqipi, në gjënit është. Dy persona më shit shtëpi, janë dy persona që me zi presi më thanë fjalë më shkumi i thanë këtë tjerë. Po. Kanë ardhur dy persona më shit shtëpi, më thanë të njëjtën fjalë. Tashë mund thoshti e bër dorë për lojë. Unë jam detyruar më shkumi e kapë personin që ka thënë atë fjalën dhe më pyet a ke thënë asë ke thënë. Edhe e kam pa reagimin se është vetëm se si ka rrot fik, e kam pa që ja u ka thënë besim. Tashë, kena shkena më shtëpi. Një gjë do ta keni për arsye. Që secili për i nesh ka drejt marr me fol me dika, s'ka nevojë me fol. Normal, vëlla. Unë mund të gjeni person që të më shpi, më shku mja hap zemrën. Edhe pse janë shumë po. Gjithë e kena nga një posë. Unë ja kam hap zemrën Lolës, ja kam hap zemrën pak. Unë ja kam hap ti Lolës, ajo po, pra, filonit, Lolës, shumë, Lolës, Vlora, pak, ty. Pak Vlorës unë, shumë pak. I kam folë për pjesën e familjes, për pjesën e djalit ma shumë, edhe të nusës. Ka kena diskutu, dhe ajo më ka folë ma shumë për vajzën e vetë, për jetën e vetë pak. Se kena nevoj me folë me njëri tjetër. Po, si do që shkoj e lojë edhe në pikën e fonit, nuk do të mja përdor njëri tjetër që gjallë. Dy persona, asi gjon, as sekretet personale jo. Dy persona në shtëpi. Sa ka gjon, a këna, a i, a këna, a i, a i. Okej, dy persona. Sa i bjetë, të them t'ju?
Dy persona në shtëpi janë ti për dorë. Ku bëjmë luftë, bëjmë bash. Dy persona në shtëpi janë ti për dorë. Nga nërmet njëjtën fjalë. Tu më ka marr vetin.